Duhet ta di që gjithmonë do të kesh një vend të veçantë në zemrën time. Ti je edhe në momentin më të vështirë të jetës time. Dhe më mësove se ka jetë jashtë gjithë kësaj bote. Unë jam martuar, por u dashurova në dikën tjetër. Burri im ka tratuar atë shumë, sa që unë kam pasur mjaft. Kam shumë dëshirë të apostoni këtë shkrimtimin. Nuk ka detë edhe nëse njerëzit më përqeshin apo folin fjalë jo të mira për mua, sepse gabime bën çdo njeri dhe besoj që ka shumë e shumë njerëz që janë martuar por dijen të tratuar nga partneri tyre. Një ditë unë isha në shtëpi dhe burri im mori një dush. Ai haroi telefonin e tij në dhomën e ndjenjes. Unë fillova duke kërkuar në të dhe gjeta fotot e ti me shoqen time. Atë shumë më mashtoi dhe më lëndoi mua. Por kjo ishte pika fundit. Unë s'fle për 2 muaj me të. Askush nuk e di këtë problem dhe kjo e bën të vështirë për mua. Sepse në botën e jashtme pretendojmë që unë jam i lumtur me të. Po unë e urej atë si vdekja. Fëmija ime është arsyeja vetme që unë qëndroj me të. Një ditë unë isha vetëm në shtëpi dhe njoftova një djalë nga Kosova. Filluam të flisnim me atë me orë të tëra. Ka një muaj që flasim dhe unë jam dashuruar me të. Çdo gjë që unë bëj, mendimet e mia janë gjithmonë te ai. Unë dhe pak do të shkojmë në Kosovë dhe kam pas të takohem me të. Po ne jemi grindur dhe tani nuk kemi asnjë kontakt për disa ditë. Ai mendon se unë kam vazhdu jetën time dhe që unë jam e lumtur. Por ajo nuk është e vërtet. Zemra ime e qanë për të dhe më mungon më shumë çdo ditë. Por unë e di, unë u desh me shkoput me të, sepse një ditë do të vjen kur ai do të martohet dhe kam e vlëndu atë shumë. Sepse unë dua atë atë shumë, sa bota është shumë e vogël, ta shprej dashurin që unë kam për të. Unë e di se ai është në këtë faqe. Nëse e duke lezuar këtë mesaj, të lutem mos me ndo që unë nuk të shkruaj sepse të kam haruar. Unë kur isha duke qeshur, dije që brenda kam qenë duke vujtur për ty. Dije se kjo është e pamundur të haroj unë ty. Dua ta di që gjithmonë do të kesh një vend të veçantë në zemrën time. Ti je edhe në momentin më të vështirë të jetës time dhe më mësove se ka jetë jashtë gjithë kësaj bote. Dije që zemra ime gjithmonë do të çaj për ty. Unë të thash se doja të kisha takuar kur isha pa martu, sepse unë e di që ke zemër. Dhe se në qovë se ne ishim të martuar që unë do isha gruja më e lumtur në bot. Por fatkesish nuk e di se a do të mund të arrim ndonjëherë së bashku atë pikë të lumturisë dhe të jemi përgjithmonë së bashku. Dije që të desha të dua përgjithmonë. Lëçka e ka ime.